Ai lule lule, ai lule lule, ai lule lule, mace mace, eu per tie, eu... Sot presë se për cilë mish pa fund, e gotën e dytë të këti vitit të ri, do të trokas me një mikesh tjetër. Ne kemi disa vite që njemi, e minjorë në sken, po e ruajmë ende misin dhe sot. Ajo është shumë e qeshur, ndoshta është pak më e qiltër se ç'duhet, por ajo di që situatat e vështira t'i kaloj me një batut. Ajo është një grua delikate, por është një grua e fort, e cila ja ka dalë në jetë krejt e vetme. Kam derin të kemi në studio në një gotë roze, aktoren Monika Lubonja. Monika, falemderit, mirë se erdhe. Falemderit e dashur. Le të trokasim bashkë gëzuar një gotë roze, me urimin e një viti shumë të mirë se ai që shkoi. Gëzuar. Gëzuar e dashur. Gëzuar e dashur edhe suksese. Falemderit. Do të ftoj të ulesh, sepse mbrëmja sapo ka filluar, edhe sigurisht emocionet do të vazhdojnë. Monika, tashmë je një personazh, ose më mirë le të themi je një libër i hapur, pasi të jetosh 24 orë në 24 midis mira syve që të ndjekin, është njësoj si kur të kesh hapur ditarin. E vërtet. Je penduar që e ke bërë? Ja. Unë Rozi nuk e pendoj mas njerë për gjërat që bëj. Sigurisht që ndoshta fillimin duhet ta kisha menduar më shumë, por mbaroj. Është një shfaqje e ime në fund të ditës. Big Brother i ka qenë një shfaqje për të gjithë, një teatr, një ngjarje, fakte dhe histori që ndodhën. Kështu që nuk mund të them që aq sa është e vështirë, aq sa ishte e vështirë, vështirësitë vazhduan akoma. Vazhdojnë akoma, por Monika kjo është. Kërkon të jetë gjithmonë në gjëra të forta. Do të thënë, dua të të lësh shenjë, dua të jo të lësh shenjë për të tjerë, sesa të lësh shenjë në jetën time që merr me gjëra të forta, jo me gjëra të thjeshta ose të lehta. Të provosh emocione të reja. Emocione të forta ti dua. Thej që ishte një shfaqje. Ti ishe aktorja kryesore apo ke zgjedhur të qëndroje një rol të dytë, në atë shfaqje që folëm. Në atë shfaqje. Tani aq më tepër që ne jemi shoqe prej kaq vitesh dhe ti e di që unë nuk mund të qëndroj dot as aktore e dytë. Te di. Unë u përpoqja të jem një aktore, atë punë që ne bëjmë, pavarësisht, por vëmendja ime ishte që të kujdesesha për veten time, për mënyrën e komunikimit, mënyrën që të mos fyej atë tjerët, sepse her pas here dilnim nga vetja dhe këtë absolutisht tashmë dihet kjo. Ta shikoja sikur ata njerëz ishin miqt ose sikur ishte pjesë e familjes time ose e trupit tim. Nga njëherë Rosti e di që edhe në trup brenda ato zorët fillojnë e grinden me njëri tjetrin. Po, ne grindemi edhe me veten shpeshherë. Kështu që por sigurisht që doja të ishte ajo Monika realisht që është, Monika realisht që kërkon të jetë të vërë paqe, jo dy fisyra. Dhe të jeshe sigur që ke qenë ajo Monikë që ne njojmë. Ajo e pashta, me plot humor, dhe që gjëndesh aty në çdo moment për njerëzit që do. Unë e di këtë dhe mund ta konfirmoj këtu. Faleminderit. Le dalim pak televizionin tani, Monika. Flasim pak për jetën tënde. Libër i hapur the në fillim. Do flasim për jetën tënde jo të lehtë, për ato përpjekjet e tua për të arritur deri këtu ku je sot. Luftë e madhe. Luftë e madhe. Luftë e madhe me veten, me familjen, me publikun, me shoqërinë. Luftë e madhe erere edhe kur ti rëzohesh, që të duheshe një forcë për të ngritur edhe mua më mjafton të shikoja sytë e teja se dhe... Kjo ishte forca ime. Monika, ke qenë një fëmijë vetëm, edhe sigurisht ke patur dashurinë e prindërve të gjithin për vete. Të kënaqte kjo gjë, apo mungesa e një motre, e vllajt të ka bërë të ndjesh vetëm? Kur ishe e vogël, nuk e kuptoja këtë, sepse
Realisht, Roz, unë jam rritur në një lloj lumturie pa fund në atë shtëpi. Nuk më ka munguar absolutisht as edhe një gjë. Çdo gjë e gjeja të zgjidhur nga mamaja ime, nga babai im. Edhe kur ata patën momentet shumë të vështira të jetës së tyre, si çikën nga Tirana, transferimi në Librazhd ose arrestimi i babait tim, përsëri ata e gjenin forcën për të më shëruar ose për të mos më ngarkuar mua. Por mbi të gjitha, nuk ishte se unë kisha vetëm prindërit e mi. Unë kisha një fis të tërë nga mrapa Rozi. Kisha tezën, hallën, xhajën, isha komandantja e të gjithëve. Dhe jo kot shumë herë unë e kam thënë që në momentet kur njeriu është i mbushur plotësisht në fëmijërinë e vet, që është pika më e rëndësishme për sa i përket themelimit të karakterit ose personazhit të njeriu, është e shtyllë fort që çfarë do të ndodhi, ti nuk shpërbëhesh dot. Pastaj kur u rita, kur filluan allet, kur filluan që edhe prindërit e mi filluan edhe ata u plakën, do kujdesesha që dhe atë tyre të mos i rëndoja. Më desh një vlla, një motër, më desh shumë Rozi. Dhe e kam ndier gjithkohon. E ke gjetur diku këtë vllajn ose motrën? Mendoj her pas here që e gjej dhe nuk e di pse m'ikin prap. Nuk ngelet vllaj dhe motra. E bër nga... Monika, ke marrë shumë shkënjime nga misht? Shumë. Shumë. Mund të bëj një pyetje pak më intime. Cili është ai mik që t'ka shkënjuar më tepër? Nuk kemi, nëse nuk e dëshirë thua shemra, jo, nuk ka as jo, nuk ka të bëj me emrat. Si mik flas. Kur ti duron dhe ke një misi shumë vjeçare, unë mendoj që njerëzit e njohin Monikën për brenda. A bën keq. A di të shtiret. A di të gënjej. Sigurisht që Monika është rebele, Monika thyen ca rregulla që ndoshta por ajo që mua më shumë më ka lënduar Rozë është kur dikush nuk më pranon kështu siç jam. Tolëm te rebelia, e the pak më parë vet. Mos ndoshta përkëdhelja e prindërve të ka bërë që ti jesh ajo rebelia e pandrejshme që je edhe sot. Unë them që është pjesë e karakterit rebelizmi im, por ajo që shiko Rozë, prindërit e mi gjithmonë kanë qenë që unë të bëj atë që doja dhe nuk arroj dot babain kur iku në fund fare që më tha që nuk i dilte shpirti edhe. Për të gjëra mbien keq, thoshte. E para Monika, lere këtë, po fut këtë. E dyta, duaj më pak. Gjithë që unë se bëra do të kur. Monika, të duash më pak, ne nuk e kemi në dorë. Sidomos ti që këtë e ke pjesë të karakterit tënd dhe ti nuk e ndryshon dot. Ja, është e vështirë. E me qënë se folim për familjen, të më thuash pak, çfarë është nëna për ty, Monika? Nëna? Po ku ka fjalë të përshkruash nënën? Nëna është dëshuri. Nëna është emocion. Nëna është fjalë, nëna është lotë, nëna është, ku i dhunë, thellësia e thellësisë që nga një herë, ti vetëm tek ajo mund të ulesh aty te gjoksi i saj ose te preri i saj, edhe ti thuash ato hallet ose ato lëndimet që ti ke marrë, sepse unë jam njëri që me të vërtet jam lënduar një jetë. Dhe për sëri, nuk e di po, unë kam një nën super të fortë, një nën që nuk më lë të bie poshtë. Kur ma shikon lotin të qo, ti nuk je kjo Monika. Një nën që të mbështet. Një nën që Monikës edhe sot e kësaj dite si sill bukën të krevati. Dashuri, dëmshuri, është fjala më e madhe që them asnjë shkrimtar ju shkruani vetë poezi, ju shkruani aq bukur. Dhe për sëri unë them që ngelini për sëri, kërkoni, duhet të kërkojmë akoma të nëna,
Nëna është hynesh, është Zot. Monika, me që jemi tek nëna, çfarë do të thotë ti jesh vetë nën? Ah, çfarë do të thotë nën? Nën do të thotë ti japësh mishin, gjakun, kujdesin, edukatën. Ti thuash fëmijës tënd që të lutem, po të lutem shumë te atë që ka ne kemi pasur si traditë në familjen tonë të mos e humbasësh. Dinjitetin dhe karakterin. Ka të bëj shumë dinjiteti, mënyra se si ti përfaqësohesh. Mos e ul kokën. Edhe në një moment kur nuk ke ndonjë gjë, thuaj që e ka, por mos e ul kokën. Monika, të gjithë e njohim te anë vajzën tënde. Unë dua të di kur është ai momenti që Teja të ka dhënë ose ka zënë të ka dhënë një këshill sikur të ishte nëna jote. Rozi Teja më jep këshilla çdo ditë, sepse Teja është një nën për mua dhe unë jam një fëmijë rebel për Teja. Teja është komplet ndryshe me mua. Ka komplet karakter, komplet më të përmbajtur. I mendon gjërat, nuk është pasionante se unë. Është shumë studioze. Herën e fundit për shembull, kur u futa në Big, sigurisht që Teja nuk dinte gjë. Edhe ishte një moment që Teja, kur e merrnin të tjerë, thoshte, jo, mos e ka vajt me ultë në korç. Kur dola nga Bigu, gjëja më të merrë që kisha, ishte kur të shikoja Tejan. Dhe doja që Teja të mos ishte aty dhe isha shumë e lumtur që Teja ishte në Gjermani. Ama kur kam parë Tejan në atë moment, për herë të parë thash se vdiqa. Sepse thash do më thotë që pse u fute, apo do më thotë nuk e di. Dhe në qindën e sekundës kur unë isha si një fëmijë komplet i pafajshëm, përveç emocioneve, stresit, gjendjes time psiqike shumë të rënduar, por shumë të rënduar, shikoja sytë e Tejas dhe prisja vetëm një moment, kur më është hedhur dhe më ka përqafuar dhe më ka thënë që jam vajza më krenare në botë. Dhe ti isha ajo Monika që unë njofë. Lërësit që a thonë njerëzit, lërësit pare gjykojnë njerëzit. Unë këtu ndjeva më e lumtur. Dhe për mua, unë këtu pata suksesin më shumë se sa në Big. Nëse Teja do të kishte kërkuar një moment, thonë dhe, mami të lutem, dua që ti të dalësh. Ti do të alije lojën për Tejan? Unë do bëjë shumë luft njerë që ta bindja Tejan që unë nuk do të alije këtë gjënë, sepse unë nuk jam njeri që i lije gjërat për gjysë. Nuk do të kishe këtë mundësi. Teja do të vinte dhe do të kërkonte, mami, dua që ti të dalësh. Do t'i thoja mip një arsye. Një arsye të vetme përse duhet të dalë. Sigurisht, Monika, marrëdhënia nën dhe bi është shumë e veçantë. Ne kemi pas një marrëdhënie të mrekullueshme. Do ta ndjekim bashkë në material? Ma asë, mos më thuaj se më tha që... Një të vogël fare. Një buku për festa. Kur ti shikon fotot e albumit të jetës, kupton se vitet ikin si një frymarrje. Atëherë nis mendon për ato që jeta të ka mësuar e dhuruar, por edhe ato që s'ti ka dhënë, si ke marrë dot prej saj. Është momenti kur ndjen se je rritur më shumë në 10 vitet e fundit sesa në të gjithë vitet së bashku. Kështu jemi ne gratë. Ne që dim të falim dashuri edhe kur nuk e marrim atë në këmbim. Ne që vim si fryti dashurisë e dashurisë sjellim. Sa herë nënat na mësojnë si të ngrihemi kur jemi rrëzuar, e sa herë vajzat na ngren kur bijem sërisht. Është një jetë e tërë ky zinxhir dashurie nën bi, që përsëritet e përsëritet për të mos u ndalur kurrë. Ne të pagjum. Ankthi orëve të vona, frika se nuk do të jesh aty kur ajo do të ketë nevojë për ty, fillojnë rriten deri ditën e fundit të frymarrjes tënde. Edhe nuk ka asnjë libër që të mësoj se si duhet ta shmangësh, sepse nuk ka libër që mund të flasë për lidhjet e një nëne për bijën. Vjen dita kur ti merr rrugtimin tënd e lirë, ashtu siç nëna të ka mësuar. E nëna qëndron e mbështetur pas dritares, për të dëgjuar qoftë edhe një tingull telefoni,
për të marrë qoftë edhe një sinjal të vetëm prej teje, e sa po a i vjen shkrihet në lot të ëmbël malli. Sytë e zemra i qeshin, sepse e di që dashuria jote është aty. Zemra jote është aty edhe në momentet kur gabon ajo do të thotë, mam, të dua. Ka qenë e vështirë për ty të rrisësh një fëmijë vetme, Monika? Shumë vështirë. E vështirë sa edhe para ca ditë është dola për para pasyrës edhe erë pasere bëj flasë me vete. Çfarë i the? Thash... që kam qenë njeriu më me fatë në botë që kisha këtë fëmijë, këtë vajzë. Absolutisht fëmijët janë gjithë mrekullueshëm. Absolutisht të gjithë fëmijët janë bekimi në nësë tyre. Por teja ka qenë ndryshe. Teja nuk më shqetësoi kur. Që kur mësoi shkronjën e parë. Unë biles kam qenë shumë e shqetësuar në ato vite. Shumë e acaruar, shumë e mbushur. Dhe ndoshta nga një herë bëja dhe gabimin që kur Teja fillon të ato vizat e para të shkruan të... Unë jam një estetiste kamia. Doja që çdo viz e Teas ishte e përkryer, e drejt. Dhe nuk e di pse duke shënuar vizat e Teas, sikur i hipja një drejtim Teas që ishte e drejt. Kur i grisja faqet, që Teja ka qenë me të vërtet shumë mirë në mësim, më duke sikur po i shëmbja diçka, që ndosha nuk i takonte, leta bënda atë viz të shtajmët. Ky ishte një fëmijë që të pëmëson të vizat, nërsa unë nuk pranova kur që Teja ta bënda atë vizat në shtajmët. Këtë drejtë, Monika, sepse Teja është një fëmijë që vjen dhe ka ardhur si një fryt e një dashuriet madhe për të. E vërtet, shumë dëshurie madhe ka qenë. Dhe po këshu edhe në gjimnaz, po këshu dhe në tetë vjeqare, po këshu dhe në gjimnaz. Teja ishte një fëmijë që e vogël që nuk ishte nga këta fëmijët që bëshet të ka njësë për të kërkuar gjërat. Por i kishim të ndara gjërat që në fillim. Unë sot kam këto të ardhura dhe me këto të ardhura ti do marrë shnjakullore dhe do i përsh në lotra. Dhe Teja ikte, nuk thoshte të dytë. Dhe unë prandaj kam qenë dhe ndoshta nën, jo vetëm krenare me Teja, po kam qenë e lirë në kuptimi më të bukur të asaj fjallës që unë e dua lirin. I mësova Tejas që ti do takohesh me babaj në regullisht, që ti do shkosh me pushime me babaj në regullisht, që babaj jot mund të vitë të pidhe një kafe tek ne regullisht. Kjo është jeta që ne ti pranojmë gjërat. Dhe të them që ka qenë një çlirim Teja për mua. I thashtë do të pranosh maman të ndë edhe në një moment kur të ketë një moment të bukur tjetës saj. Ti nuk do të gjykosh, por do të pranosh. Dhe Teja të ka pranuar? E ka pranuar. Ka qenë krau im, ka qenë mbrojtja ime. Edhe kur më shikon të me lotë, më thoshte, mos jaj se nuk i meriton asë një lotët e tu. Monika, me qënë se po flasim për këtë dashurit të madhe që soldi në jetë të janë, ne kemi rëmuar në disa kujtimet të tuat, dhe kemi gjetur disa foto që ndoshta edhe ti nuk mendoj që i ke sot në shtëpi. Qopim? Për shëmbull është një foto shumë e bukur familjare. Teja, Genci, edhe ti. Një portret familjari mrekullueshëm. Është hera e parë që kjo foto del? Publikisht. Publikisht. Dhe unë kam fatin të kem për herë të parë në studion time, në natën e parë të një gotë roze. Falenderoj ato njerëzi sekret që e bënd të mundur ardhjen e kësaj foto në mëcën në televizion. Sigurisht, kujtimet janë tonët. Përjetimet janë tonat, ndjesit janë tonat. Edhe pjesëzat që ne kemi kaluar janë tonat dhe nuk kemi pse të mos i kujtojmë.
Unë di që ju keni patur një marrëdhënie shumë të mirë dhe pas edhe pas ndarjes. Shumë të mirë kemi patur. Kemi patur, jemi marrë vesh me një mirë kuptim të dy palët, edhe familje tona. Dhe absolutisht, absolutisht, kemi qënë aq të hapur me njëri tjetrin, kemi qënë te a ikte, gjenë si vinte e merte, jemi takuar, jemi përshëndetur. Normal, sepse është fëmija e ti. Dhe Teja ishte lumtur, besoj se kishte dy familje dhe mund bënte më shumë teka. Pa tjetër, njëri ja, njëri ja mbante dorën, tjetëri... njëri e hitë dhe tjetëri e priste. E priste. Rozi nuk do zjatem shumë, është momenti më i bukur, është një fotografi shumë e bukur, një kujtim shumë i bukur, dhe ne të dy, kemi sjellë në jetë një fëmijë të mrekullueshëm që kanë qenë krenari dhe është krenari si për mua dhe si ka qenë krenari dhe për Gencin. Monika, një pjesë e rëndësishme të ty është edhe kinematografia. Ne të kemi ndjekur në shumë filma në cilat ti ke interpretuar. Unë do doja të rikujtonim disa prej tyre. Është Përdhunuesit, mos gaboj. Po. Në kërkim të kujt. Është Tingulli i heshtjes, është Tirana e vitit zero, Dasma e sakos, plumbi prej plastiline, Pas fasadës dhe shumë filma të tjerë. Sigurisht që partneri është shumë i rëndësishëm profesionin tonë. Është një nga kryesorët. Ti e di mirë këtë. Patjetër. Ke ndonjë partner të preferuar që do ta veçoje? Shiko, Rozi, unë në qofë se sot jam këtu, kam pas partner të mrekullueshëm dhe nuk mund t'i veçoj dot. E nisa me profesorin tim, me Çim Xhepën, që më ka dhënë dhe fjallën artistike, që nuk di si të them dridhesha për para ti, pavarësisht se madhështia e ti njeriut edhe të çlironte, kam pasur Timo Flokon, kam pasur Tinka Kurtin, kam pas Agim Qiriaqin. Plejadë e mrekullueshme artistëve shqiptar. Do të thon, ky shpirt im, prandaj them që nuk dua të macënoj njëri këtë shpirt se e kam plot, me vuajtje e kam, por e kam plot. Kam pas në sken Robert Ndrenikën, kam pas Lan Trebickën, ose zotë Pavlina Manin, Drita Pelingun, Lezen, që s'ma më kujtojë, ma kujtoni Lezen. Më dhënë, ti ke luajtur me, thashe dhe pak më parë, me elitën e aktorëve. Andon Cezarin. Shqiptar, shumë. Andon Cezarin e mrekullueshëm. Unika, do të rim këtu një natë gjatë, po, jo, dhe jo dimri, duati, po. Elida Janushin, Liza Gjuvanin. Të gjithë, Monika. Yllë ka mujë në mërkullushme. Ndalojmë pak të teatri, Monika. Unë të kam parë duke interpretuar në një ndërveprat regjine të cilës e ka bërë i matë. Qa ka qënë vepra inspektori i Gogullit, kur ti në Mosgaboj luaje për kra Pavlina Manit. Për kra Pavlina Manit, vajza e Pavlinës dhe Andon Cezarit. Nuk ditem ja si takohen. Unë sot jam për herë të parë në emision që ju apni. Unë nuk e mendoja që do të kisha ndonjëherë kolege. Shikoj çfarë surprize të sjell jeta. Pastaj, juve, Rozi, nuk e dini, por kjo shfaqje, ky rol, shënoi pikën e jetës time për të qenë aktore teatrit kombëtar që unë kisha vite që rija prapa hekurave dhe kangjëllave të teatrit kombëtar. Unë mora për këtë rol, ka ishtë mirë që sigurisht ishte fat që ma dha baba juaj, ishte fat që punova dhe me Andetën, Andeta ishte e re dhe më thoshe ma guxim, më jipte dhe guxim do njerë, s'po më djenë, ecën për. Dhe ishte fati më i madh se vullosi qëndrimin tim si aktore në teatrin kombëtar. Monika, cili është një nga rolet që ti do të veçoje në teatr?
Unë i dua të gjitha rolet, Rozi, nuk mund të them. Mund të them që unë po të kisha mundësi duhet t'i regulloja të gjitha dhe njëherë rolet e mia. Jo të veçoja, po t'i regulloja të gjitha. Unë mendoj që jam perfekt ashtu si që jam. Jo, se nga njëherë kur shaf, them, o çk, e kam... Jam nxituar këtu. Ne nuk naqemi asnjëherë me veten tonë. Po, dhe duhet të dish një gjë, dashur, nganjëherë nuk i shoh fare shfaqjet e mia se më duken vetë. Për na ndodh të gjithëve kjo. Nuk na pëlqen asnjëherë vetja. Dhe duke qenë se jemi tek aktrimi, Monika, sa ka ndikuar gjarjet e ndodhura në jetën tënde në përzgjedhjen për të bërë aktore? Gjarjet e mia, unë kam qenë e dashuruar që e vogël për të bërë aktore. Pastaj, ku di unë, edhe vetë rolet e mija, ndoshta edhe portreti im, regjizorëve ju sillte këtë gruan me probleme, sepse sa unë gjita në skenë, dhe deri sa disa vite njerë kam luajtur të ndarëm, pa burë, ma vristin burin, nuk gëzova një erë një dashuri deri në fund. Kështu që ndoshta regjizorët shikonin këtë pjesën melankolike që Monika kishe. Por në një farë mënyre, nuk kanë parë një pjesë që Monika dhe ti e di shumë mirë që qa humori ka Monika. Sepse kur kam luajtur me Roland Trebickën tek shfaqja Revizori, ne kemi pas një dyshje të mrekullueshme, dhe Nandi vinte dhe thoshte, e, po kjo kënga, edhe për humor më. E, që bëhete? Dhe ne që të njojmë aq mirë, e dim se sa humor dhe sa e ke atë gatja të batutën e me një hershme për çdo gjë, për çdo bisedë që bëhet në tavolin. E kam dhe këtë ma thot edhe shumë shpesh, edhe mi keshat e mija aty në tavolin që thonë, bo, fillojnë e qeshin me lotë, ta mbajnë shonim, mbajnë shonimit. Monika, do të flasim pak për babajnë? Ke patur një periudhë të vështirë në jetën tënde, përsa i përket kujtimit babajt. Do të flasim pak? Ajo është pika ime ma e dobët, dhe ajo është pika ime që ndoshta nga njerë mendoj që nuk e meriton të aji njeri atë jetën. Qëndrojmë pak këtu, Monika. Ndjekim një insert edhe kthehemi në studio. Unë se pata të letë shikoja babain tim 19 vjeqe ku fillova Akademinë e Arteve me pranga. Në më nënë se kisha filluar rëndërëntime, unë për atë bëtë gjdo gja hape shë syri, mbaron të syri, vind të gjumi, vind ik të gjumi, vind të paradite, unë do bëjmë aktore, do luaj, do bëjmë. Dhe javën e dytë, kur unë fitoj Akademinë e Arteve, mua ma rësohet babaj për agitacion e propagandë. Ilu im, figura ime, guzimi ime, aji që mua më mësonte, aji që ka qënë nuk didëm, dhënë unë e pash me pranga, unë doja tisha dhe unë me pranga. Unë doja tisha të shqyja të pranga, unë doja nuk ka mundësi që si kërë njeri dëmë dhënë, o, zotë zbrit, në ka fuqit, thoja në njerë, dhe në është i vërtet kërë zotë, thoja, zbrit në tokë se kësë është kërë. Monika, dëgjuam një rëfim që ti ke bërë për babajen. Sa i vështirë është kërë moment? Unë doja të isha me të. Unë doja të fusja duar të mija, të prangat e ati. Unë doja të futesha të kajo, gjybje e madhe që ju se dini, ajo i shpëtoj jetën në burg, nga të ftohtit. Nuk i qonin patanie. Ka ca njerës në jetë, të gjithë babalartë janë të mërkullushëm, nuk duhet bëj këtë përsëritje, po ka ca baba në jetë që historia i vë për para gjërave nga më të fortat. Babajnë ti me vuri në një moment, kur mamaja i me donte që ta shpëtonte, sepse a ishte i pashpëtuar. Nuk besonin që letër që i shkryojti, ishte thjesht një letër i një njeriut që në thojza në atë moment mamaja i me donte ta shpëtonte, ta bënte si një të smur, sepse i matë i tinte shumë mirë çdo gjë. Vetëm një gjë që nuk pranoj.
do shkoj drejt asaj gjeje që do më japi vendimin kjo gjykat. Kur në një moment, është ai momenti i marjes së vendimit, di që mamaja ime, sepse prandaj them që janë të dy madhështor, e që ka bërë shumë të mirë ai njerëz, ajo mamaja ime, gji një mundësi dhe i qonë një aber babai ti. Mendoj ti, në ato kohë ti qosh një aber në vesh, në kohën që do dënoheshe. Pranoje për Monikën. E ndjeve vetën të humbur? E ndjeva vetën të shkatruar. E ndjeva vetën çfarë po mi bëjmë babit, ati burrit që nuk mundi dot asnjë ta mposht. Vetëm një fjalë bëhe për Monika dhe ai ra në tokë. Nëse do të kishe mundësi të flisit tani me babain, çfarë do t'i thoje, Monika? Do t'i thoja që më ka marrë malli shumë, papi. Më ka marrë malli të më thoje moqi, se i më thoshte moqi. Më ka marrë malli që të më thoshte ajde ulemi të dy, si dy shok dhe të flasim. Se ku ti, i bën ato gabimet e tua që babi gjithmonë ka thënë kujdes. Doja atë momentin kur ai më thoshte Monika, kujdes, Monika i qetëso, edhe në qoftë se ke gabim. Ngriz kokën sipër dhe thuaj, kërkon një ndihmë. Dhe thuaj, o Zot, unë do ta bëj. Të mungon thirr nevojën Monika, gjithmonë më thoshte Monika ku nuk ke asnjë lloj zgjidhje, asnjë lloj thirr nevojën dhe po thirrë nevojën dhe po thirrë nevojën. Ti do ta gjesh diçka se s'pan. Monika, të mungon përqafimi apo këshilla e ti? Më mungon përqafimi, futja në gjoks dhe këshillat e ti. Por më mungon dhe ai më puste shumë rrallë. Shumë rrallë. Më mungon ajo puthje shumë rrallë. Si kur ta kisha sot, pas gati 11 vitesh. Ja i nuk është. Më mungon sot më shumë se kur. Monika. Ka qënë forca ime. Dhe jo vetëm kaq, po ka qënë një njeri që më ka mbështetur pa fund. Jo në iniciativat e mija, por edhe kur gaboja, a i më mbështese dhe thoshe ti e goca ime. Monika, mos ndosht dhe aktrimi lindi si dëshirë për t'i gënyer njerëzit se ti isha i lumtur? Nuk di se ndoshta unë atere kur doja të bëresha artiste, ndoshta nuk isha kaq e pjekur, sepse të pjekoa, të pjekin hallet. Është tjetër zgjuarësia dhe është tjetër pjekja. Unë them që në atë kohë isha një ndërrimtare. Një ndërrimtare që rria pas kangjëllave të teatrit dhe i shikoja në largësi me ëndjen më të madhe artistët. Rria në koltukun e teatrit dhe nuk e di në qovë se ato do kishin emocion si që kisha unë. Dhe nga njëherë doja të dilja nga i koltuk dhe të isha në skenë. Nuk isha më pak se në klasë të 8. Ishe një dashuri që nuk e të rrethova kur. Unë jam shumë besnike, Rozi, nuk i të rrethoj kollaj gjërat e mija. Shumë besnike. Jam në djeni për këtë. Do thua shti kam pas momente, po kanë qënë edhe momente dyzimi, po ato janë të tanishme. Ndërsa na të ko, ishte andra ime. Të dy prindrit e mi, mami donte që unë të bëjsha mjeke, babi donte që unë të bëjsha juriste. Të them të drejtën, unë nuk e kam turp të them, sepse unë nuk kam qenë në një nxënëse që shkëlqeja me 10, se vdesin të thonë këtu, shkëlqim me 10. Ajo, nuk shkëlqeja me 10. Matematikën dhe kimin, dilje për jashtë a fare. Këta kemi qenë njësoj. Rebele, pra rebele. Por, sigurisht që
mund të bëhesha, por nuk e gjeja veten. Rije shumë në, me mamin, shumë me mjekët e mamit, shumë në repartet e ndryshme, mos të them dhe në kirurgji, më gjeje shumë, shumë. Dija të fashoja shumë bukur duart, plagët. Shumë, plagët. Në më dhënë edhe kur doja në një gjë që ta bëja të vogël që donin ata, unë shkoja e ndimoja dhe thoja, ju dhëm, ju dhëm. Dhe të gjithë thonin, ua, doktoresha, bëj se ka, ka zemur, po ka dhe i jepet dhe dora. Jo, jo, se do bëjmë aktore. Dhe direk, kur sa thoja aktore, Rozi kam qenë një fëmijë që kam mësuar poezi dhe poema pa fund. Të Koçi Petritit, Nëntoriadën e Ismail Kadares, Të Dritora o Gollit, pa fund, pa fund, pa fund. Kisha një dashuri gati, ku di jonë, as të verbur, isha e mëshiruar çdo gjë te kjo gjëja, dhe nuk më hapte asnjë gjë tjetër. Monika, me sa mbaj mendun, në një mbrëmje poetike, ti ke fituar çmimin e parë si interpretuesja më e mirë. Po, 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 dhe ta... Të thashë ne kemi rëmuar, i kemi gjetur fotot. E, ta... Shiko, po pas keni rëmuar, jo mirë, po shumë mirë. Tani do të ndjekim një foto, ku je bashk me Parashefi Simaku. Pa, e kam pas në kurs Parashefi Simaku. Është një rikthim, mos gaboj, i Parashefis, i parashefis disa vitesh. Po, Parashefia iku diku nuk bëri diplomën, ka ikur, ne ishim në akademi në vitin e tretë, Parashefia iku me një koncert shumë të madh. Parashefia ka mbaruar studimet për aktore. Për aktore. E kemi, unë e kam pas në kurs Parashefin dhe kemi pas... Kemi qënë shoqe kursi. Kemi qënë shoqe kursi si dhe ka qënë... Si ishte Parashefia si... Si vajz në atë kohë? Ka qenë njerëzit që nuk e ka njofë nga afër, ka qenë një vajz që gjithë shpirtin e jepte. Dhe më thënë, duhet të kuptojmë që në atë kohë nuk kemi pas shumë rroba. Unë kam qenë mirë, po të pak të në grupi tjetër nuk ka pas shumë rroba dhe Parashefis i qepeshin rrobat nga teatri kombëtar, nga festivali. Vera Grabocka e kuronte shumë shumë mirë paraqitjen, sepse ishte një... Priveç një këngëtare mrekullueshme, por kishte një fotogjeni dhe ishte një nur skenik. Ishte nur skenik, siç i themi neve, i ndriste ai nuri, e kishte atë yllin. Dhe Parashefia ishte nga ato që kur vajzat kërkonin rroba për të dalë, se ti e di që bëheshin ato provimet, edhe duhet të dilshim shumë bukur. Shumë bukur të veshura. Parashefia vishte gjithë gocat e kursit. Ka qenë një gocë shumë e mrekullueshme, e dashur. Shumë kërkuese në punë. Po personi që është në foto me ju, cili është? Personi që është në foto është, se tani unë nuk e di, nuk dua të gaboj, por në atë kohë ka qenë njeriu që Parashefia gjeti për jetën e vetë. Dhe ai erdhi se bëndasmën. Ai ka ardhur ka bërdalli. Po, po, bashkëshorti Parashefis. Në atë kohë sa ishin njohur? Ishin njohur, ishin fejuar dhe kanë ardhur për të bërë dasmën në Kavaj dhe bën një dasëm shumë të bukur në Kavaj me një karrocë Parashefia në fushë bëri sepse ishte e bukur Parashefia nëse shumë e bukur. Jo e bukur, po shumë e bukur dhe i takonte të ishte për te bukurisë. Në një kur thoshe, unë kam frikë kur thonë njerëzit e lumtur, unë nuk e dua të më thonë, asë një heri lumtur. Tërsa në atë moment, thoi, o Zotë, kjo duhet jetë e lumtur. Aha, mirë, çunat e kursit tuaj, Monika, ju pas keni qenë të gjitha të bukura në kurs, po nuk e di si ja kanë bërë djem me ju. Vdiqën të shkretët, vdiqën. Asnjëri nuk u lidh me ndonjërin atje nga jo, kursi. Jo, jo, e di çan çudi e kishe Rozi, do të ta them sepse e them për herë të parë. Një gjë i vura vetes si qëllim në nuk e di pse nuk e shikoj asnjëherë veten të dashuruar me artist ose me sidomos të profesionit tim të aktrimit, sepse gjithmonë doja të ishte dikush tjetër, larg aktrimit që unë të isha 100% e përfshirë në aktrimin tim, në punën time. Shumë veta thonë që shiko se po ta kesh brënda, po ta kesh mirë kuptim, mirë këtë. Jo, unë nuk e di pse e kisha këtë lloj gjëje që nga një herë ka dhe një frenim, mos e bëj, pse do ta bësh. Qysh, si, ndërsa ai që s'di, ai do të lejë të lirë. Unë e shikoja edhe në kohën kur isha me bashkëshortin tim,
që ai ne un kam luajtur në momentet kur kam qenë me të momentet më të vështira, të shkosh e të japësh një skenar për dhunusit, se ajo u rregullua, po të japësh bruton si ka qenë, i bie. Si e përjetoi bashkëshorti yt këtë? E lexoi tha po po ç'të të them unë tha. Ç'të të them unë tha, ç'të pëlqeu? Teksti? Se mos haro Rozi që vinte edhe kështu. Të pëlqeu? Op, ti shikoje një. Teksti. Ka patur problem këto puthjet e tua teatrale? Jo, Rozi, i ka pritur me një qytetari të mrekullueshme dhe unë nuk kam pasur. Ai një moment pasaj vinte, i bën, domethënë u bën shok edhe me Çimin edhe me Timon. Jo, ka qenë, shiko, ka qenë njëri i emancipum. Duhet të dish, po të kesh një njëri. Prandaj them që nganjëherë më mirë të mos i din ca gjëra se sa ti din. Monika, nuk të kanë munguar dhe eksperiencat televizive. E prezantuar të festivalin e këngës në Radio Televizionin Shqiptar. Edhe këtë i pas keni gjetur. Kemi rëmuar me këtu, për këtë jemi. Po, këto janë gjëra që nuk kanë dalë asnjëherë, që ta dish. E vërtet është, po ne ja gjetëm atë Chelsea-n. Kjo është foto nga festivali. Po, me Riz Çiçon, me... Dhe me Dorisi. Me Dori, Doris Prelën. Gos e talentuar për të prezantuar. Unë kisha shumë emocione, dhe Dorisi, të themi atë që ishte. Na i heq dera ne, faktikisht, ma merte. Dorisi ne kam kushurim. Nuk e di ku ndodhet sot, di që ka qenë një gocë shumë e këndshme dhe një gocë që realisht për të prezantuar ishte shumë shumë e Dorisi për momentin gjendet në Rom, ne përshëndesim. Të përshëndes Doris. Mund të kthehet shumë shpejt dhe të vazhdoj karrierën. Ah, do jetë shumë. Flas për atë televizion. Kemi një indicia të vogël. Monika, vite të tëra pune si drejtuese në teatrin e kukullave dhe të qendrës ndërkombëtare të fëmijëve. Kombëtare, mos gaboj, më fal. Kombëtare. Po. Si ka qenë kjo eksperiencë për ty? Do më lesh të ndalem pak këtu. Patjetër. Për këtë kemi ardhur. Kur e kam marr me një dëshirë shumë të madhe. Por dhe me një frikë shumë të madhe, sepse nuk është se unë dija të drejtoja një institucion. Frika tjetër që unë kisha ishte që duke dashu shumë profesionin tim, duke par edhe dyer që mua më janë mbyllur, duke par edhe disa njerës që nuk kam pasur dot mundësi të futen, të bëjnë regjira, të bëjnë muzikë, të shpërfaqin gjërat e tyre, unë, Rozi, doja t'ja hipja këtë të njohur edhe pa i njohur njerëzit. Përveç që ai ishte një teatr, një ambient ku kishte aktorë të mrekullueshëm, që kishin dhënë, sidomos në fëmijërinë time, më kishin mbushur, i kisha disa emra, më vinin, ishin emrat e fëmijërisë, ose ishin zërat, sepse ne jemi mësuar dhe me zërat, se shikonin filmat vizatimor dhe i njihnim direkt. Dhe thoja që kjo gjëja duhet të shkoj më tepër, sidomos përsa i përket brezit të ri. Dhe ti ke sjellë risi në teatrin e kukullave. Absolutisht që kam sjellë risi. Ke bërë musical, ke përdorur marionetat, mos gaboj. Marionetat, të them të drejtën, i gjeta. Unë doja ti rivija akoma më shumë. Unë sola musicalin, sola atë që unë dua ta them me krenarimet madhe. Me krenarimet madhe është që unë bëra konkurset e para ku futa ata që meritonin vendin e punës. Ke bërë dhe festivale? Unë kam bërë festivalin e Eurovisionit të fëmijëve, që do të them kam pas një tmerr kur më vinin, do ta them këtë Rozit, lutem do ta them. Prindër dhe kompozitor që të më thoni sa do. Dhe unë i thoja jo. Të ofronin para sa do. Që vetëm fëmija, dhe unë gjithmonë e kam pasën dhe vazhdoj të them lerini fëmijët, sepse fëmijët ishin të mrekullueshëm, s'kishin faj fëmijët, është ajo egoja e prindërve. E prindërve, po që unë shifja që në ato vite ishte pak ego e smur, dhe unë bëra vetëm një pakt, që mora një juri shumë profesionale, dhe nuk me intereson të më këdo zgjite, dhe unë isha shumë rahat, dhe vajza që vajti, Michela Rapo, ishte, që të themu, një vajzë shumë e talentuar, një vajzë që e qoj Shqipëri në vëndin e pest,
sigurisht edhe me autorët e këngës që me të vërtet ishin, dhe autori i këngës me të vërtet ishin të mrekullueshëm, e çuan zërin e Shqipërisë aty ku duhet të çojë. Dhe për mua ishte herë e parë që Shqipëria në vizionin e fëmijëve vinte me një çmim kaq të madh. Dhe Michela sot këndon për krah Bigëve denjësisht, sepse Michela shqiptare. Michela kishte dalë nga Gjeniu. Michelën e kishim te Gjeniu sepse për një far kohë un kam punuar te Gjeniu i vogël. Mos harojmë dhe këngën e fundvitit, Monika, ne kemi bërë atë do të thoja shumë të mirë së bashku. Atë do të thoja. Përveç asaj të Rozi, un dua të them që un futa një frym duke sjellur regjisor të huaj. I kam ndjekur. Sepse kishe nevoja i institucion për regjisor të huaj. Kam bërë atë 70 vjetor që për mua çfarë do të thot është emblem. Dikush mund të mos e nxjerrë emrin e Monikës, mua nuk më vjen keq. Por di të them një gjë, që janë ca kupa që i kanë marrë ata njerëz që kanë punuar gati me mishë, me shpirt për atë teatr, për atë pallatin e pionierëve, që nga Robert Radoja, nga profesor Radoja, i madhi profesor Radoja. Nuk di çfarë kishte dhe mua më vinte keq që për ca gjëra fare jam punë institucionalesh që unë të mersha, unë do thoja do t'ja japim kupën edhe ati. Dhe mua sot të gjithë më vinë dhe më thonë që ne kemi një kupë dhe kupa Rozi është bërë me një emblem dhe me një dashuri nga ana ime që çdo njeri ta kishte atë profesion që ai bënte. Piktori me pikturën, kompozitori me pianon, futbolisti me topin, teatri me maskën, libri me penën. Sepse ti je artiste, Monika. E kam kuruar atë 70 vjetor me detaje, që u bën xheloz, u bën, po për mua nuk ka rëndësi. Për mua e rëndësishme është që atë që bëri Monika, jo se e bëra, e quaja detyrim. Sepse kisha mësuar, unë kam qënë pjesë e pallatit të pionierëve, me Jusin Alijen. Kam mësuar poezi nga më të ndryshme dhe dilja dhe me kështu, se kishim dhe duart në atë kohë. Deklamative. Ta, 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 ta. Dhe nuk kisha, e kisha përgjegjësi për jetën time. Kur pash pasaj që aty u mblodhën me Zana Turkun, me Zana Shoteriqin, me këto, unë jam një grimcë e vogël që s'kam të drejtë, unë dhe askush, as edhe një njeri t'ja heqim këtë kupë, sa do që mund të të bjerë nesër pas nesër në kra, por që unë sot jam me nderuar sepse më ullen, jo, nuk e bëra për këtë, e bëra se ndjeva. Kemi bërë solarisin e këngëve, që ishte fund vitin, që ishte... Kënga e fund vitit. E kënga e fund vitit. Kënga me fëmijët. Me fëmijët, sepse doja të silja jo ma ato... Ato shtampa që ishin bërë, që ishin krijuar aty, një pemë viti tri dhe hajde dhe mbaro. Jo, fëmijët duhet t'i afronim. E ke trajtuar si një fest, ashtu si duhet trajtuar fundi i vitit. Dhe e mbylla me ty. Po, e kemi mbyllur bashkë me një tekst timin. Me një tekst që me të vërtet, unë e jam ndjerë shumë mirë. E di pse jam ndjerë mirë, Rozi, me ty? Sepse kur të ka marrë me shumë pikë pyetje. Të morë me shumë pikpytje se thash që do më thoje, po mi Monika, unë s'kam bërë asë njerë këngë me fëmi, se më ndodhë dhe kjo. Por ti nuk ma le këtë shansë, ti më the do t'a bëj, ti më qarmatose, kështu që të falimderi që më bërë atë dhurat të bukur. Monika, jemi në ditët e para të vitit. Qëfar i ke marrë me vete vitit që shkoj dhe ke sot në 2023-in? Sot, qëfar i mora? Do të them një gjë, unë mendoj që çdo vit, vitit i kam marrë, se i kam marrë me ata njerëzit e bukur që unë shoqërohem, që i dua dhe më dua, sigurisht familja është kryesore, mamaja, shëndetin e mamas time e kam parësor. Dua që dhe këtë vit të jetë me shëndet të mirë. Dua që të jetë shumë mirë atje dhe të vazhdoj ato punët dhe ato kongreset, konferencat që Teja bën, që Teja del për para gjithë botës, dua të jetë akoma, edhe këtë vit të jetë akoma më lartë. Sigurisht që mund të kem pas vitin që kaloi gjërat pikpytjet e mija, dua që
këtë vit mos i kem pikpytjet, po jeta është pikpytje dhe gjithmonë do jetë një pikpytje. Në qovë se një mësim mora nga Bigu, shumë të madhë, sepse izolimi njeriut aty ishte eksperiment më vete, por kur dola, pash që sa kishi nevoj gratë të shikonin një grua si unë, sepse shikonin veten e tyre. Nuk e ke ide në rost që unë shumë shpejt do bëj me mesazhet atyre grave, një dokumentar që më thonin, Monika, të lutem jepi se ne nuk flasim. Mesazhe e bukur është kjo. Monika, i ke dhënë z grave të tjera cilat e kanë të pamundur. Të pamundur. Por unë do të thoja që sot nuk ka gra të pamundura. Atë do thoja, dhe unë. Më falë, më falë. Jo, s'ka gjë, ne e njojmë njëra tjetën kaq mirë sa ja dim dhe mendimet. Monika, cili, më falë që dhe në të presë, do doja me që jemi e kaluam pak e që dramatizuam gjën, por do doja të dilja prap dhe njerë të kënëna. Premtimi që i bën nënës tënde për këtë vit. Mendoj mirë, o? Mendoj mirë. Premtimi që unë, që unë e kam dërmajt gojës, e vetë me gjithë që nëna ime thotë është, ti të kesh njërë mirë, vetëm të lutet, mami, thotë. Kur bësh këto gjërat e mdhaja? Thuaja mami se mos e gjenë këto vit, mos i ndodhi ndonjë atak në zemër. Dhe mami, sigurisht nuk do marrë vendime kaq të forta, që unë e di që emocionalisht, sepse unë e di se sa me emocionet ti më ndjek, e di se sa kritizere jeti ndaj meje, nuk do t'jap ka që emocionet forta, po këtë vit do t'jap vetëm dashuri, se dua të ri shumë gjatë me ty, dhe dua që ti të kesh shëndet, mami. Po ndo njerë, mami, tani, bëj edhe lavatricën. Premtimi që i bën Tea këtë vit? Tea, me që i e rritur në katë, ku do t'a qosh mamin? Tea si bëj një premtim që... Shiko, me Tea ne kam shumë të vështirë të bëj premtime, Rozi, sepse Tea është e paparashikueshme në gjërat e saja. Vetëm i premtim që... Nuk e dim nga kanë gjarë Tea që është e paparashikueshme. Këse dim, këtë pjesë tani të prenojmë është nga unë se... Kjo është e paparashikueshme edhe atë lloj guximi që ka pamërsisht se është e matur, e ka nga unë. Nuk e di, Tea do t'i them që nuk do kem shumë emocione këtë vit, do jem më e qetë, sigurisht Tea, ty nuk mund të t'a jap do të fjallën që unë nuk do bëj ato gjërat e mija rebele, do t'i bëj Tea, do t'i bëj Tea, nuk kam që t'i bëj Tea. Enzori kokën Tea, prap mame, enzori. Tea, nuk kam që t'i bëj, por ndoshta pse Tea, ndoshta Zotin asjel edhe në një loj, fatit mirë, në një loj dëshurie Tea, unë e di që do ti, ti doj që mami jo të ketë një dëshuri, ndoshta është me ne këtë bitë Zoti. Ndoshta ka qënë gjithë jetën aty, vetëm se ke parë, Monika. Po sepse nuk kam dëshur të shofë, tani do të shofë. Bëj një premtim vetës, Monika. E kam të vështirë në këtë pikë. Premtim vetës, dua t'i bëj vetëm këtë që të mos ndryshoj kjo Monikë. Nuk dua të ndryshoj Monika për hirë të një momenti. Nuk dua të ndryshoj për asë një gjë. Unë kam ndryshuar godgja edhe në gjërat e mija për t'i bërë njerëzit e lumëtur, për t'i bërë njerëzit të ndijen mirë. Monika? Kësa era dhe dëmë pranoni këshu si që janë. Me të mira dhe të qia të mira. Monika, po mua do më brëntosh në i gjë? Do një projekt në të atër? Rozi, ta kam thënë që ditën e parë, tani që ne do bëjmë një projekt dhe unë e dua shumë të bëjmë një projekt me ty, e dua për forcën që ti ke, sepse më mbush dhe mua, dhe jo se kam përgatitur këtë fjalim për të bërë me ty, po ka që një moment pas Bigut, ti e di shumë mirë, pas një gjëje që nuk më takonte, të mos isha, fjalët e tua
mbështetja jote, ti më je bërë si një hanë e vogël në atë moment. Ti se ke idenë, në qofë se unë nuk, në qofë se do kishte kamera brënda shpirti tim, në ti tishe në kamera, jo në shpirt, ti do shikoje se çfarë ndryshimi i bërë Monikës. Monika, unë njerëzit që dua, i dua vërtet. Kam ditur një javë me mishin kokra, nga emocionet, nga... Dhe e disi është puna, nuk ka nevoj të kesh miq për dit dhe të ndash tavolina për dit, dhe të shkosh në weekende për dit, por të duhen ca njerëz që të tundin edhe pas një 10 vjeçari, edhe pas një 5 vjeçari. Janë miqt që janë diku të fshehur, por që sinqerisht... Mbeten gjithmonë aty. Mbeten gjithmonë aty dhe japi mesazhin më të fort tu në shpirt. Monika, ne vërtet zhvilluam një bisedë shumë të bukur bashkë. Por, të them të drejtën, kisha kohë që nuk bisedoja kështu me ty. Ti e di se sa shumë të vlerësoj, sa shumë të gjandë kam, por ndonjëherë më shkojnë sytë edhe te dhuratat. Se të shikoja ty po shpemës, unë vdes për dhurata. Ti vdes, po do unë vdes dhe të sillja një dhurat krejtë të veçantë. Çfarë më ke sjellë, Monika? Është shumë e thjeshtë, është shumë simple. Të fillojmë i çik me këto anglishtet, që unë nuk dua që në televizionet, dua të flas vetëm shqip. Të kam sjellë një gjë që përpara se sa të viret në pem, janë nga njerë ca detaje, që njerëzit i kanë, që ti e ke, që ta ka dhënë Zoti. Ma bërë si shdërbjellore këtë. Që ti e ke, që njerëzit ta kanë dhënë Zoti, po? Babaj dhe mamaja, po? Që ti e ke zhvilluar kaq mirë, dhe është një yll që ti duhet ta mbash kudo. Oh, zemë, jo vetëm në pemën e vitit të ri, por është ai ylli që ty të ndriçon me muzikën tënde, me tekstet e tua, me këtë gjën që po bën, dhe mbi të gjitha, Rozi, mos haro që ne prap do luajmë të dyja nën këtë yll. Do me thënë, me këtë yllin që më dhe, unë i bie që çdo vit, kur ta vendos në pem, të më kujtohet Monika. Po, nuk kam pushkoj pa Monikën çdo vit. Po, është ylli jot, sepse ti e ke këtë yll. Faleminderit, Monika. Do të më falësh edhe një gjë, unë dua t'i drejtohem kamerës, nuk e di këtu a këtu. Kamera këtu që të ndjek, Monika. Shumë mirë. Përveç që unë dua realisht të bëjmë një shfaqje tonën, por unë dua regjizore Andetën aty ku e nisa. Oferta u bë, tani të presim nëse Andeta do na pranoj. Në këtë moment... Andeta hap gojëm, taksirat im që do dalë për ty. Monika, faleminderit shumë që pranove të ishe eftuara ime në këtë natë të parë të një gotë roze. Ne do të flasim pak për amvisat. Amvisat, ato që gatuajnë, që... shtrojnë aq bukur tryezën, ato tryezat që ne vdesim të kemi me shumë njerëz, dhe më njëherë do të kthehemi në një gotë roze. Mos u largoni, festa vazhdon! Darka e vitit të ri në vendin tonë është një nga ato festat e cila mbledh pranë tryezës të gjithë familjen. Gjyshet tona dhe më pas nënat gatuajnë recetat e tyre të preferuara që kjo ditë ta gjej tryezën ashtu siç e meriton një ditë feste. Edhe pse tradita ka ndryshuar pak pas viteve 90, themelet kanë ngelur po ato. Janë disa pjata karakteristike që kurr nuk do t'i mungojnë tryezës së një anvise shqiptare. Sallata ruse është mbretëresha e tavolinës së vitit të ri. Nuk mund të mungojë në tavolinën e ndryrimit të viteve një pjatë e përbërë nga patate të skuqura, djathi i bardhë, speca të ushqi, vezë të zjera e të tjerë. Të gjitha këto të vendosura bukur. Miks prosciutto dhe djathra për tavolina me tendencë më perëndimore. Përsheshi me gjeldeti, i cili nuk mungon kurrë në tavolinë. Sipas traditës së çdo vendi, ambisat mund të përgatisin me miell gruri, kulaç apo miell misri, buk misri. Gjeldeti i mbushur dhe i pjekur me salcë dhe garnityrë. Për ato familje që duan të devijojnë paksa nga shija tradicionale e këtij shpendi të shijshëm. Kofsh, qëngji me patate. Për të gjitha familjet që nuk preferojnë shijen e gjelit të detit. Një tjetër traditë shqiptare është gatimi i byrekut me një lek brenda. Kujt i bie leku, është personi që do të ketë më shumë fat në vitin që vjen. E sigurisht, në fund
ajo që qëndron në kryet e listës së festës së fundvitit, baklavaja, që ndiqet nga kadaifi me arra e shëndetlia me mjalt. E të gjitha këto, shoqërohen me trokitjen e gotave dhe urimin gëzuar për një vit më të mirë.